Arti afrikan aktualisht po përjeton rilindje në Evropë. Më në fund, muzete më dhenjë, panejrat e artit dhe koleksionet private në të gjithë kontinentin kanë filluar të përqafojnë si kur më parë veprat e artistëve me origjinë afrikane dhe të atyre të kombësive afrikane. Ekspozita monumentale që është hapur në Bazel të Zvicrës është e para në llojin e saj, duke bashkuar 100 vjet pikturë të kësaj kategorie për të festuar natyrën e shumanshme të përvojave të njerëzve me ngjyrë në të gjithë globin, si nga kontinenti afrikan, ashtu edhe nga diaspora e tij e madhe. Ekspozita UNWCAS organizohet rreth 6 temave: përditshmëria, gëzimi e argëtimi, pushimi, sensualiteti, spiritualiteti dhe triumfi, si dhe emancipimi. Shumica e mbi 150 veprave të ekspozuara, të krijuara nga talente të shquara dhe të reja në skenën e artit afrikan, nuk janë parë kurrë në Zvicër, as nuk janë shfaqur ndonjëherë në një shkallë të tillë në Evropë. Ekspozita do të zgjasë deri më 27 tetor 2024.